themi dhe me shumë kënaqësi në fakt, sepse do të flasim për një temë që ne kemi për zemër sepse her pas here i trajtojmë këto problematika në programin ton. Do të flasim për një program ose më saktë për një projekt i cili bën të mundur pra për të ndihmuar personat me aftësi të kufizuar dhe jo vetëm, që të kenë një lëvizje sa më të lirshme, ta kenë jetën më të lehtë. Janë gjëra të vogla, por që ata i ndihmojnë shumë. Dhe për të folur pikërisht në lidhje me këtë, ne kemi Suela Lalën nga Fondacioni Së Bashku dhe në lidhje Skype Irma Gjinaj, avokate, e cila do të na bashkohet në bisedë, pra për të folur pikërisht ku i kemi. Mirëmëngjes të dyjave, kënaqësi që jemi bashkë. Mirëmëngjes. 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 Por do ta nisim bisedën me Suelën që e kemi pra në studio dhe për të kuptuar është era e dytë në fakt që Suela vjen tek ne dhe kemi folur shpesh herë në lidhje me këtë temë dhe për të kuptuar më shumë. Suela, na tregon diçka që nga era e fundit që ti ke qenë tek ne. Ka ndryshuar diçka apo situata është po e njëjtë dhe me të njëjtat problematika? Tani, jo, mund të themi që gjërat janë duke u përmirësuar, por kuptohet nuk përmbushin pritshmërinë tonë, sepse që ne të kemi një lëvizje të lirë dhe të pavarur, do duhet që të gjitha pengesat që ekzistojnë në mjedisin tonë edhe në infrastrukturën përreth nesh të mos ekzistonin. Unë me kënaqësi ndërkohë që po prisja vurare që ju këtu në CNN kishit tualetet përshtatura për personat me aftësi të kufizuar, çka tregon standardin tuaj të lartë, edhe kështu do ishte në fakt, do duhet ishte në të gjitha institucionet publike dhe private, sepse ja unë sot jam e ftuar pavarësisht se dhe mund kisha nevojë për shembull për këtë shërbim, kështu që njerëz me aftësi të kufizuar mund të punojnë në çdo vend dhe do duhet që ato të ishin gati pra për të mirëpritur ata. Po le të flasim pak për raportin tuaj të monitorimit. Ju e keni bërë këtë në disa qendra të Shqipërisë, por doja të fokusoheshim veçanërisht tek Mati, jo Tirana, pra është një vend disi më rural, po themi disa më të rëndësishëm, po do të mësojmë çfarë ishte që ju gjetët lidhur me aksesin që njerëzit me aftësi të kufizuara kanë në Mat. Okej. Atëherë vetëm doja të thoja paraprakisht që po pikërisht u desh të dilim jashtë Tiranës për të kuptuar që persona me aftësi të kufizuar jetojnë edhe jashtë kryeqendrës së Shqipërisë, jetojnë edhe në Mat, jetojnë edhe në Shkodër, jetojnë edhe në zona të tjera, kështu që do ishte mirë që të shtynim pushtetet lokale, ato që janë përgjegjës në fakt për të ndërtuar një infrastrukturë të aksesueshme për të gjithë, që të ndërtojnë qytete për të gjithë edhe infrastrukturë për të gjithë. Kështu që prandaj vajtëm dhe në Mat, unë në fakt jam lindur në Burrell, kështu që kjo ishte lindur dhe rritur në qytetin Burrellit, kështu që kjo ishte edhe si një kthim në shtëpi. Po, patjetër që ti do që edhe aty ku ke patur, le të themi fillesa, të ketë një ndryshim për mirë, edhe kjo ishte le të themi arsyeja. Duhet të them që nisma mbështetet nga lëviz Albania, po. Ndërkohë përgjithjet, unë mendoj që mund t'ja lëm Irmës, duke qenë se është eksperte. Jo, donim të pyesim për Matin, sepse siç the edhe ti, ndoshta je më e ndjeshme sepse është edhe qyteti yt dhe për të kuptuar se si është situata, sepse nëse flasim për Matin jam e sigurt që kështu është pak a shumë në të gjithë Shqipërinë, për te fakti që duhet të thonë dhe ta pranojmë që në Tiranë në pika të caktuara ka ndryshuar diçka. Ka përmirësim që shihet. Ta pranojmë atë që edhe pse me që jemi tek Tirana, e para se ta ftojmë Irmën ekran, doja që të përmendë diçka tjetër në Tiranë. Pa dyshim që vjet re që trotuaret kanë tani pjerrina etj. Jo të gjitha, por një pjesë e mirë. Ama unë shoh që qytetarë të ndryshëm parkojnë mund tek pjerrinat, nuk do të thonë janë qytetarët që nuk duan t'ia dinë për njerëz që mund të kenë nevojë për atë pjerrin, për ta përdorur atë dhe nuk e kuptojnë që ajo është për njeriu me karrocë, me karrige me rrota apo mund të jetë për nënën që shtyn një foshnjë apo për çdo tjetër që ka nevojë dhe duhet të ndërgjegjësohemi dhe ne si qytetarë ndaj njëri tjetrit. Irma, dua që të mirëpres dhe të na tregosh pak se çfarë ishin disa përgjegjësive kryesore që ju raportuat pra në këtë projekt. Për Matin. Po, faleminderit për ftesën. Doja ta filloja me fakti që ne monitorimin e kemi bërë në qytetin e Burrellit, pavarësisht se është e lidhur me bashkinë e Matit, por besoj që ashtu siç e thatë edhe ju, nëse gjendja, situata e aksesueshmërisë në qytet është e tillë, mund të mendojmë se si është në njësitë e tjera administrative që janë pak më të largëta nga kryeqendrat e bashkive. Objektet që kemi monitoruar kanë qenë ato të cilat ofrojnë shërbime publike ekspresive, si që janë për shumë spitale, qëndra shëndetësore, shkollat, posta, zyre gjendjes civile, së bashku me rrugët, trotuaret, sheshet e parkët e shtetit. Në qytetin e Burrellit, si në dita qytetet e tjera, ju folët pak për Tiranën dhe normalisht
në Tiranë ndryshimet janë më të dukshme. Në qytetin e Buhelit kemi bërë një shembull që ka një mangësi të madhe të rampave në trotuar ose të pjersinave që quhet këto. Pamërsisht që është bërë disi një punë, është ka kruar një ndryshim të vogël, megjithatë trotuaret janë në pjesën më të madhe të drejtë praksës së përshtatshme. Edhe në ato trotuare në cilat ne shikojmë rampat që shpesh janë edhe jashtë të lartëve, kemi pemë në mes të tyre. Ose gjërësia trotuareve nuk është mjaftueshme për një lëvizje të lirë dhe të pavarë personave që lëvizin në karrocë. Mos folur pastaj që kemi një mangësi totale, si në institucionet publike, si në rrugë, si në trotuare, të elementeve të aksesueshmërisë për personat e vendos. Dhe këtë e kemi evidentuar jo vetëm në Prag, të gjitha në edhe në qytetet e tjera të cilat kemi mësuar. Shembull që është e tregon fare qartë se sa e vështirë është ta një pamje të kufizuar, por shumë nëse marrim spitalin e Burrekut. Të gjitha shërbimet e kujdesit shëndetësor në spitalin e Burrekut ndodhen në katin e dytë të tij. Në të spitalit ne kemi rampa të cilat janë brenda standardeve teknike. Hyrja është e lehtë për të gjithë qytetarët dhe personat e aktivizuar, por të gjitha shërbimet e kujdesit shëndetësor ndodhen në katin e parë. Nuk ka as ascensor për të aksesuar në parë ose katin e dytë siç themi ne. Katin e sipër, domethënë, dhe shpeshherë vendosja e ascensorit është e vështirë për shkak të sfondeve apo të mënyrës së infrastrukturës së objektit. Por ka zgjidhje të tjera që janë shumë të thjeshta dhe lehtësisht të kryeshme, siç është për të mund një platformë fikse. Ndërkohë që në spitalin e Burrelit, i cili është i vetmi spital që ulon një sipërfaqe kaq të madhe me 1000 banorë, persona me aftësi kufizuar nuk mund të aksesojnë katin e sipër. Duket situatë, po ajo është ilustrim shumë i mirë, pra i spitalit, sepse është një nevojë që qytetarët kanë, po mendojnë në një spital, jo vetëm personat që janë me karrige me rrota, po edhe një smur mund të ketë nevojë që domethënë se mbetet pasaj ta çosh ka dy vetëm kalit piç. Po le të Blendi, a mund ta theksoj? Po, dua që t'jap një mundësi Sueles të na japi një. Po, unë dua të theksoj këtë gjë Blendi se po dali çik nga mati, po është problemi kudo që ndryshon shpesh edhe në rrjetet sociale të kryeministrit apo të kryetarëve të bashkive, të cilët propagandojnë rrugë të kryera brenda standardeve dhe në kuadrë të programit të rindërtimit dhe ti shikon këtë rrugën me ndriçim edhe me pemë, por ndërkohë trotuari 20 cm. Nuk është rrugë me standarde evropiane kur trotuari është 20 cm. E para njëherë është e rrezikshme për qytetarët sepse nëse ti ndërton një standard një trotuar i cili nuk është i përdorshëm nga të gjithë, kuptohet që njerëzit do jenë më të prirur të ecin rrugë edhe të rrezikojnë, pra është edhe çështje sigurisë së jetës. Kështu që ju lutem keni parasysh trotuari duhet të jetë paktën 1.2 metra i gjerë, pa pem, pa ndriçues, pa ky është standardi minimal që kërkojmë. Sola, ju keni qendruar folur për këtë temë për një kohë të gjatë. E keni folur bashkë tani më me vite. Dhe e di që kjo është një luftë që do të doj akoma kohë për të luftuar. Po si paraqitet situata e, po themi, ndërgjegjësimit? Çfarë ka ndryshuar, nëse ka ndryshuar diçka për mirë? Në këtë aspekt dhe çfarë mbetet kokfort dhe që nuk ndryshon dhe që duhet t'i biem, si thua? Unë mund të konstatoj me kënaqësi që vullneti tani më është edhe presioni është, ja ne shohim edhe gjatë realizimit të projektit që ka patur një reagim ku kemi konstatuar që zyra e gjendjes civile nuk ishte aksesueshëm, menjëherë bashkia mori masa për të ndërtuar një ramp, por ajo që shpesh çalon Blendi është të kuptohet logjika e kësaj gjëje. Standardi, se nëse ne ndërtojmë një ramp sa për ta ndërtuar, dhe ajo është shumë e pjerrët, sërish mbetet e papërdorshme. Nëse ne me gjithë vullnetin e mirë të këtyre rrugëve moderne ndërtojmë trotuare të cilat janë 30-40 cm të gjëra, sërish nuk kemi zgjidhur gjë për qytetarët. Pra duhet të shkojmë logjikës së gjës deri në fund dhe ta mendojmë sikur të duhet i përdornim ne atë asaj. Ne kam parë rampa që i bën të pjerrtat e pamundur me atë pjesë, pra duhet një pjesë e lehtë që ta bëj pra gjithë një rampë e gjatë, rampa shumë të shkurtra dhe shumë të larta shpejt. Ose të me materiale të rrëshqitshme, rampa nuk mund ndërtohet me pllaka të rrëshqitshme për shembull. Po, pse është e rrezikshme. Po, madje edhe trotuare kemi parë që janë ashtu dhe janë vërtet shumë të rrezikshme se mos kur bieshi. Por për ta kuptuar teleshikuesi, sepse ne këtu po flasim për
për lëvizjen e përditshme, nuk se po flasim për gjërat jashtëzakonshme. Sa e vështirë bëhet vërtet? Për shembull, ti nëse do të kalosh dhe fund fundit të ecësh nëpër trotuaret, po flasim të Tiranës, po me Tiranën e lëm pak më njave, shkojmë tek Mati. Nëse dikush ti apo dikush tjetër do të ecë, do të ecë të shkojë diku, të shkojë në punë, të shkojë të bëjë diçka. Nuk e di, do të itinerari në trotuar. Si e përballon këtë itinerar dhe duhet të ketë patjetër, as nuk diskutohet vetë diku që ta shoqëroj apo jo. Dhe duhet të thënë që është e lodhshme për shoqëruesin se një gjë është të ndihmosh një fëmijë për shembull që peshon, ku ta diun. Po, se merr 10 kg, ku ta diun dhe dikë që është i rritur edhe ka nevojë të ti kaloj këtë pengesë. Unë kam provuar për shembull në qytetin e Burrellit, pjesën më të madhe të kohës duhet qëndrosh në rrugën e makinave sepse nuk i përdor dot. Se edhe këtë logjik duhet ta kuptojmë Blendi që kjo gjë të jetë e përdorshme nga personat me aftësi të kuvizuar duhet të jetë zinxhir në kuptimin nëse ti ndërton një rrugë e cila është aksesueshme edhe e përdorshme dhe pastaj rruga që vijon ose kryqëzimi tjetër nuk ndërpritet, ç'kuptim ka pastaj. Pra edhe kjo e bëra deri aty vetë dëm, sepse nuk ka kuptim mirë. Ndërkohë Irma do të pyes, me gjetjet që ju keni grumbulluar pra në rrethin e Matit, përkatësi qyteti Burrellit mbi të gjitha, çfarë ndodh me këto gjetje? Si mund të bëhen ato të përdorshme dhe të dobishme? Po, ideja e raportit monitorimit kryesisht është jo vetëm të gjendet problematika edhe shembuj pozitiv, por është po ashtu edhe të japin një zgjidhje rrethësisht aplikueshme. Kështu që raporti monitorimit që ne kemi bërë do të publikohet dhe do të shkëndajë të gjitha institucioneve të cilat janë të përfshira. Ne kryesisht kontaktin tonë për të marrë kemi pasur Bashkinë e Matit, sepse, si që dini dhe ju, bashkia ka disa rregullat të cilat janë vendosur nga ligjet e akte në ligjore të cilat duhet të aplikohen dhe duhet të implementohen. Dhe bashkia në një pjesë të madhe të tyre është përgjegjëse për të bërë të mundur dhe për të monitoruar implementimin. Jo vetëm nga institucionet publike, por gjithashtu edhe nga institucionet private. Kështu që ideja e këtij projekti të këti raporti më falu, është pikërisht pjotë. Duke vën në pakë vështirësi dhe me më kesër, japim edhe një zgjidhje. Zgjidhja, normalisht nuk është zgjidhja e jonë, është parashikuar në standarde teknike që janë të parashikuar nga rregulloria për shkurtimin e aktivitetit të personave, e cila është aprovuar me një BKM të 2008-s. Kështu që nuk flasim për një gjë e cila sa po ka ndodhur dhe institucionet publike nuk janë akoma, nuk kanë ndihmë për këtë, nuk kanë pasur kohën e mjaftueshme që të adaptohen. Është ka 12 vjet që kërkullore. Është vërtet. Dhe duhet zbatuar. Po, më falni se nuk të dëgjoj. Ska gjë. Ndërkohë doja ta pyesë Suelen sepse edhe herën e fundit që kemi folur për Durrësin. Gjetjet në atë kohë ishin për qytetin e Durrësit, atje kishte vështirësi me bashkinë, mbaj mend shkallët shumë të tjera. Edhe folën për ligjin, edhe që ligji kërkon që të gjithë investimet publike të plotësojnë kushtet për të gjithë qytetarët sepse të gjithë janë kontribuues dhe çdo investim publik që bëhet jashtë standardit është edhe jashtë standardit ligjor. Si është kjo situatë, Suela? Si vazhdon në këto një vit e gjysmë që ka kaluar nga ajo bisedë fundit që kemi patur bashkë. Po ende ka shkelje më Blendi të standardeve. Ja po të marr një shembull, po dal tani po shtrihem në Shqipëri të Tit Vlorës, të zonën e rindërtuar Rishtazi, të Vlorës së vjetër, të lagjën e vjetër Vlorës. Ajo nuk ka as janë parat tona, është rindërtuar, është bërë bukur me ngjyra, po nuk ka asnjë pjesë rilindjes urbane kanë përshtytur. Pjesë projekte rilindjeve urbane që janë projekte që kushtojnë miliona euro, janë projekte të shtrenjta me parat tona të përbashkëta dhe të mia dhe të familjes time. Kështu që po mirë, ndoshta dikush nga dëgjon, unë e di që qeveria krenohet me rilindjen urbane si një nga projektet më të mira dhe kryeministja ka shumë për zemër Vlorën sidomos si thotë. Çfarë problemi ka Vlora? Ka ndërtuar trotuar në atë zonë, të cilat janë pak aksesueshme, pra janë prangje të larta nëse ti do të aksesosh një nga shërbimet në atë zonë, për shembull, kafene, dyqanet, ka trotuar. Si çdo qytetar tjetër, aty ka pengesa, ka trotuar të larta. Pra ti nuk mund ta shijosh, po themi Vlorën e bukur. Absolutisht jo. Dhe nuk ka dhe sens sepse duke qenë zonë pedonale, ajo pjesë e trotuarve aty të ngritur mund të ishte shmangur tërësisht dhe të ishte njësh, domethënë. Kështu që
Kjo nuk duhet kishte ndodhur. Po si ndodh ajo pra? Si ndodh që hidhen miliona? Tash kjo nuk është një pyetje për ty, e kuptoj. Po si ndodh që hidhen miliona euro të qytetarëve shqiptar për ta bërë mirë e bukur, dakord? Dhe nuk mendohet që një pjesë e mirë e këtyre qytetarëve nuk kanë mundësi të kenë akses atje. Është kelje ligji Blendi, është kelje ligji. Ata që kanë projektuar, që kanë zbatuar projektin dhe më pas ata që kanë dhënë certifikatën e përdorimit të atij mjedisi që është bashkia në këtë rast, bashkia Vlorë, do thotë që nuk ka respektuar kërkesat e ligjit, ka shkelur ligjin. Pra po flasin për Durrësin, flasin për Vlorën. Dhe është njëjta gjë për fatkeq si qytetet të vëlla, apo jo? Dhe projekte të rëndësishme, projekte që pra investime që bëhen, rrugë që ndërtohen, jemi në fushatë elektorale tani ndoshta. Do të ishte mirë që disa premtime të thuashin edhe me kalanin e Tiranës për shembull Blendi, që gjithashtu është gjithë pengesa, ju e keni parë se me siguri keni pirë një kafene, është gjithë pragje dhe pengesa. Ti ke pirë ndonjë kafe? Jo, se i bie ta pirë rrugë. Besoj po. Po tani jam qytetar e këtij qyteti, më takon apo jo? Po, takon që të shkemë të, absolutisht po. Shumë mirë, prandaj këtu për të folur për këtë problem sepse është diçka që prek shumë kënd, pra nuk flasim për një apo dy apo tri veta, po flasim për mijëra njerëz të Shqipërisë, qindra mijëra. Njerëz, faleminderit. Ndërkohë, Irma, dua të jap një mundësi të fundit, nëse mund të përcjellësh një mesazh në fund. Po, mesazhi është pak a shumë ajo që po flisni unë në studio dhe ajo që po thot edhe Suela. Gjëja më e rëndësishme në këndvështrimin tim si avokate është pikërisht kjo. Kemi një shkelje ligjore që nga momenti i projektimit të çdo objekti, infrastrukture të re etj. Etj. Dhe deri në momentin e zbatimit. Janë të parashikuara ligjet fare qartë në legjislacionin shqiptar, dhe normalisht, nëse nuk ne po të thuhet që kërkojmë anullimin e një prokurimi, në bazë të vetëm elementeve mos zbatimit elementeve të aksesueshmërisë, ne mund ta kërkojmë këtë. Po, këtu, me që jam avokate Irma, doja të pyesja për këtë pra. Ka një shkelje ligjore, tha Suela, në zbatimin e këtyre projekteve, milionat janë hedhur atje, gjëja nuk është bërë siç duhet. Kam një mundësi, një mekanizëm të mbajtjes përgjegjës të këtyre, kush mund ta aktivizoj këtë mundësi? Kush mund të shkojë në gjykatë me këtë? Të gjithë mund të shkojnë në gjykatë, të gjithë personat të cilët ndihen të diskriminuar ose të përjashtuar. Të gjithë, çdo kush nga ne mund të shkojë në gjykatë dhe të kërkojë. Keni planin ta bëni çështje këtë? Ne kemi ngritur çështje Blendi. Po, patjetër edhe te komisioneri kemi dërguar shkresa. Problemi është që ekzistojnë ato mekanizmat që parandalues duhet kishin funksionuar ato më përpara. Kupton këto çelca, thash leje përdorimit, leje ndërtimit, gjitha këto. Unë do ta bëja me paratë atij që s'e ka bërë mirë herën e parë, do ta kthej edhe një herë nga e parë që të bëja ashtu siç duhet, ta dorëzoja edhe një herë, siç do ndodhte me çdo mall privat. Ti bën një kontratë, e dua kështu, nëse nuk ta sjell ashtu siç e do, ti e kthen mbrapsht. Derisa e merr ashtu siç duhet dhe kjo ka nevojë që ndodhi këtu, sepse po s'ndodhi kështu do vazhdoj gjithmonë. Thjesht u zbatuar ligji asgjë më shumë. Po flasim për Vlorën, me shfarfjala dhe lindjen urbane aty që me sa duket, sipas komunitetit PAK, pra me aftësitë kufizuara, nuk është në standardin e dur. Mirë, vajza, ne vërtet ju falenderojmë. Falenderojmë natyrisht Suelën dhe është jemi pritur sa herë të duash sot të jetë shumë mirë. Gjithashtu dhe Irma Gjina, e cila ishte në këtë lidhje të drejtë për drejtë skap, avokate. Faleminderit që ishit me ne dhe dhat mendimin tuaj. Faleminderit të mbar. Faleminderit ju për kohën. Jemi pritur e di, kështu që sa herë që të kesh dëshirë të ngresh zërin tënd dhe shpresojmë që gjërat vërtet fillojnë të ndryshojnë dal nga dal. Faleminderit Suela.